I thot, Jack of War-i shokit vet. Hadbre, që të maj cigora, a ki cigora, më ma qit, thot, valojnë, 18 fundit e më kanë mjeta. 18 fundit i kam. Me Jack of War. Edhe një. Me Jack of War, më si me atë edhe pse e kom dhondrin Jack of War, duna me kalzu. E përshëndesim, flamin. E përshëndesim, se zakonisht, kështu e kemi me dhondri, si tani në i vistë mirë për Gjakovën, unë ja që e ati, aj mumë, ma këte në i mesaje. A me i gjiroateni. Po, gjithë shysh duhet me gjithë cili e ka vicin më të mirin për Gjakovar. Edhe është një tjilë që dy shoqe takohen mas një kohë edhe njëna për pëj tjetërën. Po, thot, që shki pun me atë Gjakovarin, shumë mirë ka lejshit. Thot, a, jo, thot, jemi nda, qyshbe, thot, jeni nda, ju bashkë këtë qëftë për mrekulli. Po, tha, ishim shumë mirë u mërshim vesh, dikur janë isëm e bashketu, e pagu ishim banesën bashkë, dhe në krejtësenet i ndojshim shpenzimet, e, shka u bo, e mora vesh që ishkom banesa vetë. Shumë e mirë. Hajde, okej, një me Prizren. Të dora. Me Prizren. Po, një shumë i mirë. Një ama i mirë. Një shumë i mirë. Takohen dy Prizren li bashkë edhe janë njësi me folë për fëmijët e tëne. Edhe i thënë, cilën klasë e këtë djoja? I thënë, në klasë dytë. Thëtë, po, anja, api shkojnë shkolla. Kjo krejtë kalzohet në tekstë Prizrenit, po në zdi me po. Edhe... A i thot, po mirë për mirë, mirë, a pëtëm, po gjusë shqipe bre hitë spjadon. A i thot, pëse mëre gjusë shqipe spjadon, pëthot, se di bre në kretë flasi mirë shqipe atë në shpe. A i thot, e ku shpje, po mësim, se di bre një farë, tare, tare, arsim tare. Qa është që me policë? Respekt për policinë në Kosovës. Shkoj dy policë, vendosin me blip papagalla. Edhe shkoj në... Kjo papagalla. Kamboja. Edhe shkoj në pazar, edhe a i shqitë si në pazar, i kam bejt vish një papagalla dhe një hodë, po të të hajtë se këta policë. Respekt. Edhe, të tjena me bli papagalla, po, ju shetë dëtë për papagalla, i marin këta, dhe si ti blinë njoni papagalla, njoni hutin, shkojnë, edhe ndërkohë ju ndajnë këty në rajonet, njoni shkojnë në rajon tjetër, tjetër në rajon tjetër, dhe në bas një tre mujve të akohen. A, të shëvesi njoni tjetër, në adin, qa o puna me papagallin, të shkëqe ka hutin, ja bëm për papagall, të e bre, të shkëki punt me papagalla, për të foj. O, po, shumë, goja spindallit, e tamam papagallit, qatë dhe që pëfoli për për sërita, se... Dhe jo, ti... O, shkë nëjë... Pa, dhe qësh, interesim ka, sa i kutit të ndaj kështu... Të jam zinë! Kështë që sarë që ja pojmë na dikujna, interesim ka e logaritm që jo putë.